Ka dhe një gjë tjetër. Ma e thuaj. Po, ta zëme kam që kejf alkoholin, e pik në një gotë raki, në një birë. Ja, kjo është. E vetë një pik ku mund të bëjmë në një diskutim. Jo se kur them... E kuptoj, bëft mirë më profesor. Absolutisht. Po, je i lumtur, je i kënaqur me atë që ka arritur me familjen tënde? Landi, jam plotësisht i kënaqur. Fjala i lumtur, se fjala i lumtur është... Në ka një gjë që ndihem i kënaqur, ose e ndjej veten të suksesëm është familja që kam. Pse? E para sepse fati e solli që të kisha dhe të kem një bashorte me cilën kam 50 vjet me të. 50 vjet? 50 vjet. Si quhet bashorte e juaj? Quhet Ariana. Ariana. Ka qenë nxënësja ime. Ka qenë student apo nxënës? Nxënëse. Nxënëse. Sa po dola unë nga universiteti, ajo ishte në gjimnaz, ishte maturante. Maturante. Unë isha stazhier. Sa po dalë. Se ishte me stazhin pas universitetit. Edhe aty jemi njohur, më pëlqeu, u lidhëm. Do nuk i dhatë mësim. I dhash mësim. E i dhe mësim, stazhi ishe si mësus. Mësus në jep jam mësus. Jo, stazh mësus në gjimnaz. E shfrytëzove që ishe mësus? Nuk e shfrytëzova me atë merakun që besoj, e para që ishte nxënës e shkëlqyer. Nuk ishte që mundi bëj presionote, ta zëm këto mediokritetet. Jo. Edhe u njojtë, mu realizuam, mu martuam. Në Vlorë? Ajo ishte në Tepelen, se unë shkova në Tepelen. U martuam në Vlorë, erdhëm në Vlorë. Dhe pjesën e jetës e kemi kaluar, aty të dy, mirë, të suksesshëm në karrierën tonë gjatë asaj periudhe. Ajo ka mbaruar me rezultate të shkëlqyera, edhe unë me rezultate shumë të larta. E krijuam familjen, e kemi kaluar shumë mirë. Nuk mund të them që s'kemi pas probleme. Unë e kam inat hipokrizin. I kam inat atë të tonë, martesa ime se ne të lumtur, ma leri këto, po leri këto, leri të... Që je i dashuruar që nga mjezin në darkë dhe po pret të... Leri më këto, leri këto. Martesa është i plebishit i përditshëm. Dhe kërkon marrëveshje të përditshme, kërkon kompromis, tolerancë, marrëveshje, kërkon të zgjidhësh grindjen. Çështja është, pse prishen sot? Jo pse ka konflikte, se konflikte do ketë. Ore, të jetosh me tjetrin, filozofikisht, bashorti është tjetri. Dhe ka dy gjëra, duhet të lënë diçka nga beqaria e tyre, pra nga ajo, sepse, e di pse prishen ta, sepse të dy palët vinë me bagazhin e tyre të beqarisë. Dhe se cili prej tyre kërkon të ketë identitetin e ditë pacënushëm. Kjo krijon përplasje, dhe përplasje sjell konflikt, dhe konflikti sjell divorc. Pra do të thotë që këto dy duhet lubrifikojnë. Dhe që të lubrifikojnë do vaj. Që të mbahet, kjo që të mbash, të jetosh 50 vjet me njeri dhe të jesh i kënaqur prej saj. Po fëmijë? Çunat kam 2 çuna, janë të martuar, janë në punën e tyre, kemi 3 nipër tani. Që kemi gjysh çu 3 gjysh, janë në punët e tyre, të mirë, të mbar janë dhe ata, kështu që ndihemi i plotësuar nga kjo. Po mjaltit? Të mrekullueshëm. Se Alex Buda e ka thënë pari këtë mjaltit, nipi. Unë kam, është njeri, është 12 vjeç, po në adoleshencë, Arjeni, kam dhe 2 binjak të djalit të dytë, që pardje ishin në koncertin e pianos që organizohet në Rogner. Ata janë 11 vjeç, edhe kanë ndjekin kursin e pianos, Loeni dhe Oliveri, të dy, pra na kënaqin shumë. Është lumturie e madhe kur shikoj jeta në fundit dhe projekti personal i njeriut ky është. Edhe një gjë them, jeta njerë vjen, mirë është mos i bësh hile, mirë është ta jetosh atë. Dhe që të jetosh atë duhet të jesh i renditur mendërisht, duhet të jesh i suksesshëm. Në qoftë se Allah ka të si ameb, duke u tërhequr nga elemente të tjerë, për shembull, bie fjala po them unë, ky lloj utilitarizmi, ky lloj pragmatizmi, ky lloj konsumizmi, kjo shoqëria e sotshme bllokuar në trekëndshin para, konsum, seks, 3 gjëra janë që diskutohen sot në shoqëri. Para, konsum, seks. 3 gjëra, dil shiko. Trekëndsh revolucionar. Ekzistencial. Landi vëri re shko kur të pish kafe dhe dëgjoj me vesh kështu vigjilent, do shikosh to 3 tema janë duke diskutuar. To 3 tema janë duke. Para, konsum? Seks. Bleu makinë, bleva atë se të kërstani më bëri 200 euro se kush si kisha lekët, pa lekët aty, do marrë kredi. Janë... Do të mbyll me politikë, po jo të mirë fillë, se e di, unë se ke qefti. Në 11 zgjedhje në këto 35 vjet, 7 herë i kanë fitur të majtet, 4 herë të djathët. Dhe kjo ka një domethënie që dua nga ju dhe brenda kësaj
Memetçeu 27 vjet e 3 muaj, Edi Rama 16 vjet, 12 tani plus 4, Enver Hoxha 9 vjet 9 muaj, Adil Çaçani 9 vjet 1 muaj, Sali Berisha 8 vjet. Tani sociologu Gzim Tushi i bën analizën kësaj panorame që thash. Tani me gjitha kryeministra unë i kam jetuar jetën time, do unë i kam Aq më mirë. I kam njohur në kuptimin virtual, jo se kam pas marrëdhënieta. Personalisht, si burr më të shquar, si burr shteti, diktator ka qenë pa diskutim është Memetçeu. Unë kam thënë edhe herë të tjera... Si Memetçeu burr shteti? Ishte kasapi i Shqipërisë? Ishte diktator, pa diskutim, po them intelektualisht dhe si statist, si njeri që kishte diturit caktuara, njohurit caktuara. Po, pse kush nga ata nuk ishte... Të gjithë atë periudhës komunizmit kanë qenë pjesë e diktaturës. Zogu ishte diktator. Po, patjetër. Me Zogu ishte diktator. Unë po them si statist, në këtë rast po e lë pjesën politike të kësaj gjë. Njeri që fliste gjuhë tuaja, që ishte ushtarak. Jo, i vetmi fliste anglisht. 5 gjuhë fliste. Ai fliste gjuhë tjera, po i vetmi nga qeveria komuniste që fliste anglisht, s'fliste askush anglisht. Vetëm Memetçeu fliste anglisht, e kishte mbaruar parifulse. Rusisht. Dhe ka dhënë intervistë në New York Times. Do të thënë i pari kryeministër që ka dhënë intervistë në New York Times, nuk ka dhënë në një tjetër. Pastaj mbas 90-s është tani kjo pse fiton e Majda këtu ka ca arsye historike tek ne. Shiko, historike? Ka dhe historike se vim nga një periudhë. Trashëgimi i periudhës komuniste. Absolutisht, edhe zakonisht to tingujt social, këto qoftë dhe eufemist, kështu që ne ne votojmë, jemi populli majt? Po në qoftë se do ta shikojmë me zgjedhjet dhe me votimet, kaja duket të është evidente. Ka votuar mirë populli shqiptar? Populli nuk gabon kur voton. Voton sipas mendjes që ka. Bertolt Brecht e bën dhe me faj popullin. Populli gjerman e bëri me faj. Tani bile i tha e ka përzyrë, duhet ta ndrojmë tha. Populli gjerman, siç thot një filozof, Hitleri ishte i Zoti që me shkop dhe me demagogji e vuri në rresht. Dhe vuri në rresht kombin e Beethovenit dhe të Goethes. Një komb që e mori, e militarizoi dhe e vuri që të bënte kasapanën më të madhe në botë. Pra shko çfarë karizma e atij njeriu që ishte një sharlatan, edhe nuk ishte ndonjë njeri që kishte ndonjë informim të madh intelektual, kulturor, nuk ka. Është vërtet. Por më duket si ishte as gjerman. Po plus si ishte. Dhe ai e vuri po kështu po vim tek periudha e Enver Hoxhës. Nuk ishte një njeri me pa në një karrierë të suksesshme. Diplom nuk ishte. Po tash një njeri që s'merr provime në universitet tani drejt që e mori, unë nuk e duam te. E kam kështu, nuk mori dot. Vinte vërdall, ishte i Zotit, makiavelist. Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi qëllimi, nuk ka rëndësi mjeti, rëndësi ka qëllimi. Dhe pavarësisht, dhe ai e realizoi. Ishte pragmatist, ishte empirik, shkallë në mënyrë inkrementaliste, e realizoi, doli në krye, pastaj ata që i dolën përballë, i likuidoi dhe i ram e kërcyem vallën sipas daullës. Mendoj që pas 90-s në fakt, Landi, gjithmonë vlerësimi për figurat historike bëhet ka është teoria e distancës. Gjërat që në distancë. Megjithatë, unë do guxoj të them që çfarë kryeministri është Edi Rama. Mua më duket që nuk dua që të merret as për elozh, as për gjë, e konsideroj jo pa të meta sigurisht, por me një koncept ndryshues të jetës shoqërore, të jetës urbane në Shqipëri, ka merita pa diskutim, shumë gjëra janë përmirësuar. Natyrisht kritika është e domosdoshme, asnjëherë nuk është në perfekcion. Dhe fakti që u votua në mënyrë dërmuese pas një mandati të katërt përnder Koli në Gjermani, Merkeli në Gjermani edhe Edi Rama kanë mundur që të sigurojnë këto mandate. Dhe siç po duket, përsëri se të gjithë patëm dyshime do ketë ndonjë manipulim, vjedhje votash e nuk do ligjë. Jo, ky ka qenë një vullnet vërtet. Ju votuat për Partinë Socialiste në 11 mars. Po vota është sekrete. Unë thash për partinë, pastaj për emrin aty, se kishte dhe emër aty. Tani kryetari i Partisë Socialiste në Vlorë nuk mund të votojë për Partinë Demokratike. Kam përshtypjen unë. Me që ti mi zbulove petkat po. Ke votuar Partinë Socialiste? Patjetër. Por një emër të veçantë? Nuk e mbaj mend tani. Nuk e mbaj mend. Nëse ka rëndësi që ka shkuar për Partinë Socialiste vota. Profesor Gzim Tushi, falenderoj për këtë bisedë që kishte shumë element që
i ke thënë për herë të parë. Faleminderit. Landi dhe urim edhe ty. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni im për sot nga Ora Lançafoku, mirupafshim.